Në gjiro logarin e fondit për solidaritet dhe për mestirjes telefonike për donacion 143400, janë grumbulluar 650.000 euro për rajonet e vërshuara, informojnë nga kryqi i kuqi Republikës së Maqedonisë. Si shteksohet në kumtes, ato janë grumbulluar në një vënd dhe janë dedikuar për t'ju ndarë banorve të pësuar pas përfundimit të fushatës, se do të zgjas deri më 21 gusht. Sekretari i përgjithshëm i kryqit të kuq, Said Saiti, sqaron se këto mjete nuk kanë asnjë lidhje me dëmshpërblimin, që është paralajmëruar nga qeveria ose nga organizata dhe grupe të tjera që grumbullojnë ndihmë humanitare. Këto para janë lënë më njëan dhe askush nuk guxon të i prek pa vendimin e Këshillit Ekzekutiv dhe pa kritere për ndarje. Ajo është një llogari e veçantë dedikuese ku nuk hyjnë para të tjera. Që të fillojmë të argjojmë para, duhet të kemi instrument me të cilin do ta konfirmojmë nevojën e njerëzve. Këto ditë bëj vlerësimi dhe ekspertiza, pastaj zyra për ekspertizë gjyqësor do të bëj vlerësimin e dëmit, të cilin do të ndaj me vlerësimet tona nga tereni. Atëherë ne do të dim se kujt i japim mjetet, para do të ndaj në llogari transakcioni për çdo shfrytëzues, sqaroi Saiti. Ai është decid se organizata vazhdimisht punon në mënyrë të njëjtë, por kësaj herë, thot ai, pa nevojë janë vendosur në ndyshim. Çdo herë kemi punuar në mënyrë maksimale transparente, korrekte dhe në sy të opinionit, theksoi ai. Saiti informon se deri më tani kryqi i kuq ka marrë 5.000 euro nga kryqi i kuq i Bullgarisë, 7.000 nga i Slovenisë dhe sot do të marrim 10.000 nga kryqi i kuq i Bosnjë-Hercegovinës. Në Serbi dhe në Kroaci, si shtot, të zbatohet fushatë e njëjtë, kështu që shumën e ndihmës do ta dim kur do të përfundoj fushata. Ai paralajmëroi se gjatë periudhës së ardhshme do t'i furnizojmë banorët me ushqim dhe mjete higjienike si mbështetje për buxhetin e tyre. Do të ndahen grupe të cilët kanë nevojë për ndihmë të veçantë dhe do të mbajnë trajnime për mbështetje të personave të traumatizuar.